Poetja Agim Bajrami është vlerësuar me çmimin e parë në festivalin e 57 kombëtar të fëmijëve të zhvilluar në Shkodër. Bashkëpunimi me kompozitorin dursak Yll Ramzoti ka rezultuar i suksesshëm. Ty në rër të vizatoi, kushtuar qytetit të Durrësit dhe kontuar nga Violeta Beshiri, zuri vendin e parë. Për një krijues, marrja një çmimi është një event, thot për mikrofonin ton tekstshkruesi Agim Bajrami. Për një krijues, marrja një çmimi është një event. Një lloj kënaqësie dhe një lloj evidentimi i veprës dhe i vlerës së tij. Kohët e fundit un pata kënaqësinë të gëzohem me dy çmime, i fundit prej cilëve është çmimi i kupës festivalit 57 mbarkombëtar për fëmijë, ku teksti im në bashkëpunim me muzikën e kompozitorit njohur Yll Ramzoti fitoi kupën e festivalit, domethënë të 57 mbarkombëtar, që është një eveniment jo vetëm për krijimtarinë tonë, por edhe për mbar qytetin e Durrësit, për komunitetin artistik të tij. Ishte një këngë e cila përcjell jo vetëm mesazhe tek fëmijët, por që është një lloj evidentimi i vlerave muzeale, historike dhe bashkohore të një qyteti të lashtë siç është Durrësi. Kënga e kompozuar siç thash nga kompozitori i njohur Yll Ramzoti, arriti të përcjelli tek spektatorët e vegjël emocione dhe imazhe të bukura. Jo më kot të vlerësua një zëri nga juria fëmijëve dhe juria profesionale. Festivalet për fëmijë janë ndër të paktat aktivitete që i kanë mbijetuar viteve. Kësaj kategorie i kushtohet pak vëmendje, ndonse është një fushë që meriton përkushtim. Edhe letërsia për fëmijë po lëvrohet gjithnjë më pak. Mund të them që festivali i këngës për fëmijë dhe festivalet e ndryshme që bëhen në qytete të vendit tonë janë nga të paktat evente ku bota e fëmijëve vjet vlerësohet më së miri, pasi letërsia për fëmijë ka shumë vite që nuk po merr vëmendjen e dur, jo vetëm nga krijuesit tan, por edhe nga kritika jon bashkohore. Vjetre një lloj harresë, një lloj shmangje me qëllimi tek kësaj lloj letërsie. Ne harrojmë që letërsia për fëmijë është ajo që përgatit një brez të ri dhe përgatit shijet estetike të tyre, të cilat do t'i udhëheqin fëmijët në të ardhmen e tyre, në burrimin e tyre. Teknologjia ka rrëmbyer pjesën më të madhe të kohës së voglushëve, që të vetmi në argëtim e gjejnë te smartphone-at e prindërve, duke qëndruar larg librave dhe muzikës, por mbi të gjitha larg botës fëminore.